Kryeministri Edi Rama përmes një reagimi në Facebook ka reaguar sërisht për reformën në drejtësi dhe procesin e vetingut. Si pas ti korupcioni në drejtësi po vion të marë goditje në kokë, por kjo proces po hasë në kundështimin e opozitës. Vetingu vion të godas me sukses në koko këta podin e korupcionit dhe në drejtësi, po për fatkesin e zgjedhësve të saj që e mbështesin vetingun, njësoj si gjithë qytetarët e për turpin e saj më të math, opozita hidhet për pjetë pas shdo goditjeje, shkruan Kryeministri Rama. Por me njerë është përgjigjur kreu i opozitës Lulzim Basha, edha i përmes një statusi në Facebook ka akuzuar Ramën duke i thënë se është koka e oktapodit të drejtësis që mbron të koruptuarit përbashën vetingu po përdoret nga Rama për të mbrojtur gjyqtarët e korruptuar si shpërblim për dosjet që mbyllën dhe si kapar për dosjet që duhen mbyllur